Po, domosdoshmëri, po. E kupton se fiksim. Po pra, si domosdoshmëri, në sensin që duhet të shpërblehesh me një gjë. Po. Po, sa do të jetë ego e brendshme, sepse është ego e brendshme për secilin prej nesh. E kam fjetur mendjen, e kam që si të qetë të pritshëm. Them, nuk ka problem, rëndësi ka që vetëm kam frikën se kur të dal, njerëzit e mi duke njohur kapacitetin tim, kupton, do më thonë, pse s'e bërë këtë, pse s'e bërë atë, pse këtë, pse atë. Dhe thash vetë vetës. Po, Mos do... në rast ja thash vetë vetës, kam... por... Jo, s'do e them. Fundja fundit, e kam menduar dhe unë këtë, po. Nuk jam penduar këtu për asgjë që kam bërë. Qa kemi ndjerë kemi bërë? Di për çfarë, e di që do pendohem, vetëm për zërin e lartë që hera herës kam bërë. Dhe nuk është turp, edhe nuk është turp, po janë, si të thuash, vite që ngelin gjithë jetën, e parasysh. Edhe fakti që jam pa dashur këtu, jam dobësuar, pa e kuptuar. Edhe kur kam ngrënë, nuk e kam shijuar dhe mua më ndodh, më cedon direkt. Nuk e kam si të thuash problem të gjë, e di që jashtë do jetë shumë e bukur. Po, shpresoj do vetë do harrojmë shumicën. Po përse video do Çudia më e madhe 3 ditë gjatë, po. Po video do ngelen për shumë edhe ajo më vret pak. Për të tjerat, të them këtë. Çfarë kemi ndjerë? Ajo, çfarë po, kemi ndjerë të bënim kemi bërë. Po, Derisa kam se kemi bërë. bërë ka qenë një arsye. Po. Kështu që mos e bëj më për asgjë. Më vjen keq në fakt se Është hera e parë për ne që e bëjmë Po, këtë. Mua më duket se ka qenë dhe shumë ndryshe nga që kemi parë dhe vitet e kaluar. Ka qenë shumë ndryshe. Mendoj që ka qenë shumë ndryshe. Kështu më Sepse duket. kemi qenë shumë solitar gjithë. Kemi qenë shumë, si të thuash, individual të gjithë. Dhe të gjithë, po ne që kemi qenë e kemi ndjerë. Do thuash ti që ti fundja fundit ke Jozin. Kam mendimin tim, kupton, edhe atë mendimin tim dhe ndaj, ma marrë si të ma marrë. Pastaj mos harro një gjë. Që u nda, si thuash, në dy fronte kjo punë. Gerta dhe Rozi. Parasysh? Dhe në rast se ti nuk ishe dakord me një gjë të Gertës, automatikisht ditën se po mbroje Rozin. Qartë? Në rast edhe e kundërta. Dhe nuk o do Unë e kam bësh- bërë, o unë e do kam bësh- kritikuar atë punë. Jo, edhe unë, po. Si të thuash, të sulmosh të dyja për të dalë ti mbi, e ke parasysh, ka qenë një punë e pamundur, kam përshtypjen për të gjithë ne. Sepse duhet të te kaloje gjithë agresivitetin e këtyre njerëzve. Se ndryshe nuk funksionon. Kupton? Nuk më ka funksionuar se paku mua. Unë me këtë urtësinë time, me këtë time që jo s'pëlqen kjo, unë sa herë jam ulë me Rozin dhe i kam thënë s'jam dakord tu, s'jam dakord ti, s'jam dakord tu. Sa herë mund ta kem bisedu me Gertën, po ka qenë bisedë e thjeshtë, kupton? Pastaj me Gertën u agresu, do të thënë u agresu gjendja sepse Gerta nuk dëgjon. Është problem kur ke përballë njerëz që nuk dëgjojnë. Pra po erdhe ti sot edhe po më the mua 1, 2, 3, 4, 5, dhe unë nuk të dëgjoj, do të që unë dua të dëgjoj vetëm veten time, ti s'më intereson fare se çfarë po thua.